cilit grupi përkisni ju në Partinë Demokratike? Se kam dëgjuar që ke je me Lulin. Jo, sinqerisht e quaj shumë primitive që të rështohem me njërin apo me tjetrin. Unë vazhdoj të ndjek idetë mia politike. Ore ti vazhdo të tu, po jo, po mua më kanë thënë kështu o zotri, dhe unë të bëj pyetje. Nuk ka primitivitet që ti po të vesh me Partinë Berishës ose me Partinë Lulit, ose të bësh vetë parti. E quaj ju. E quam ti, quam o. Nuk e ke fluktuat. Mi më mënyra luftës nuk e zhjetu ti ishtë, juke si e shenjë, okej, unë nuk të them gje. Po, mua më ka thënë që ka shku me Lulin. Okej, nuk je. Tani, fjala primitive nuk ishte lidhe me bisedën dhe me ju, e quaj përgjithsisht është primitive që politika tjetër e shtuar. Ishte thjesht pyetje sepse unë mora një informacion, ti di që informacionet në Shqipëri shpesh nuk janë. Nuk janë qarta dhe të sakta. Por mua disa njërës më thanë që Zoti Bardhi ka shkruar me Lul Bashën dhe shumë bukur të shumë. Me veten time dhe me atyre që më thanë. Dhe unë të pyeta, vërtet. Nuk e shkruar. Nuk kam shkruar shumë bukur. Pavarësisht se formalisht ekzistoi madje po deshe në të dy këshillat kombëtar dhe marr një formalisht ato të dy këshillat formalisht janë të gjithë njerëzit, në të dy këshillat. Formalisht, atë shtu është bërë kjo partitë? Unë kam zgjedhur, se më basen bivendosemi, unë kam zgjedhur t'ju flasë demokratëve. Kjo është ajo që kam zgjedhur. Bravo. T'ju flasë opozitarëve. Ju keni qenë, shumë okej, u sqaruam. Ju keni qenë mjaft aktiv në media pas asaj që i ka ndodhur Sali Berishës dhe Dhendrit. Pse? Çfarë ju ka shqetësuar kaq shumë? E thënë në mënyrën më të shkurtër dhe pasaj në pyetje konkrete. Shqetësimi im është shqetësim prej opozitarit. Opozita ka vetëm dy vlera. Në radhë parë ka moralin, dhe këtë moral duhet ta mbroj publikisht për dhe para ligjit, dhe në radhë dytë ka dobim për shoqërinë. Dobia vetme që ne kemi si opozitë është që ti të flasim gjuhën e shoqërisë, çfarë i duhet shoqërisë, çfarë pret shoqëria. Shoqëria shqiptare, një nga mungesat më të mëdha, ka mungesën e drejtësisë. Dhe demokracia në Shqipëri nuk ka për të funksionuar sa kohë të mos ketë një drejtësi që përballë të cilës të jenë edhe më të fortët. Do më thënë radha Berishës, shumë shpejt do të jetë radha e Ramës. Dhe shpejt ti do bësh këtë gjë të njëjtën gjë me Ramën. Okej, u sqaruam. Ju personalisht si mendoni procesin ndaj Berishës tani? Ju duket një proces i rregullt apo një goditje politike? Kur flitet për një politikan, çdo lloj goditje, edhe më ligjore, përsëri është politike. Nuk mund të presi që mos e përdorin kundër shtatorit e Berishës. Është brenda, kjo është politikë, se Berisha është në politikë të gjithë, kjo është çështje tjetër. E themi më përgjithshme. Unë po të bëj një pyetje, do me thënë, goditja ndaj Sali Berishës nuk është ligjore drejtë, apo është ndryrje politike për të vrarë Partinë Demokratike, shkatruar Partinë Demokratike. Dhe Sali Berishën vetë, po duke bërë Salit këtë, shkatron këtë. Dhe kemi, si shta bushati, një sër procesesh. Me radhë, Marja Vullës, kje kata një zotin Luli Basha, e me radhë, të gjitha zbuaj... To s'kan lidhe me njëra tjetër. Nuk kanë. To s'kan lidhe me njëra tjetër, në rasti korupcionit për cilin akuzohet, pasiva po aktiv nuk ka rëndësi. Çështja konkrete për cilin akuzohet, nuk ka lidhe me vullën apo pa vullën. Vetë mos mendojmë tani që është politike se hypi si për karike sa i deputeti Lushnjës edhe u të merua Edi Rama dhe të nesën urdhëroi arestimin apo të ja marrë për Maltezën apo sulmën e Berishës. Kjo është i dosje ka 3 vjetë jetore. Unë nuk do t'i hytë qështje juridike, po ka një moment shumë delikat sot në sistemin e drejtësisë. Kjo drejtësi tani po përkëmbe, tani po ngrije. Është shumë me thjeshtë. O do zgjedhim ta godasim me mosbesim dhe me akuzë, o do zgjedhim ta respektojmë dhe në qofse nuk e besojmë. Opozita sot duhet të flasë gjuhën e qytetarit. Qytetari shreh te çdo politikan të korruptuarin. Dhe sa më lart në pushtet, aq më korruptuar jezot. Për shtyllë qytetarit. Atëherë do pastrohemi në tirat që s'kemi asnjë skelet në sirtar, s'kemi asgjë në konsciencën tonë dhe duam të vazhdojmë të bëjmë politikë të pastër, apo do rrim edhe ne me llumin. Dhe këtë gjuhë duhet të flasin qytetarëve si opozitë. Jo t'i themi opozitës qytetarëve, hajde bëjmë protest përballë gjykatës. Protesta është gjuhë force. Forcë përballë drejtësisë nuk është përgjigje. Ju thoni që Berisha ka gabuar në tre momente shumë të rëndësishme në një nga qëndrimet tuaja publike me e ka dëmtuar
E ka dëmtuar në tre momente si, shumë të rëndësishme si partitore. Si e ka dëmtuar? E ka dëmtuar sepse mbas humbjes thellë të vitit 2013, humbje që si thua mbyllte kapitullin e një leadershipi caktuar, një modeli politik me të mirat e të qëndrueta vetëm. Zoti Berisha nuk zgjodhi të japi dorëgjën formalisht, por nuk u largua nga drejtimi dhe kontrolli absolut i partisë. Dhe nuk lirioj krijimin e një partije të re, moderne, me frymë pozitive, Kjedra, që të ishte opozitë dhe alternativë. Kjede mund mos e bende se punë e ti. Se bëri. E bëri. Kjo është kosto. Nuk e bëri. Po, tjetër? E dyta, kur u shpall non grata, nuk e kurseu Partinë Demokratike. Tha do ta ndjek personalisht, privatisht, por nuk e ndoqi privatisht, e ndoqi duke përfshirë gjithë partinë, një tollovit të madhe dhe ne sot partinë kemi të ndarë në dy institucione, ai Zotit Berisha dhe ai Zotit Basha, ka dhe një pjesë të mesë të partisë që nuk përzihet fare. Dhe inventari i votave të 14 majit rezultoi 200.000 vota më pak opozita, që nuk shkuan ke Tirana, nuk shkuan ke majoranca, po ishin minus për opozitën. Dhe e treta është sot. Kur ka një çështje. E treta? Kur ka një çështje ligjore, akuzë. Se do ndryshë kolegët dhe nuk ka nevojë për shpjellim, domethënë. Atëre e treta? Jo, dalin me logon e Partisë Demokratike atje. Sepse do me thënë ju thoni pas non gradas ai e dëmtoi më tej Partinë Demokratike në mos e larguar, po ai e larguan nga aty. Që nga i momenta ishte larguar me Sadiun. Edhe pse s'donte Sali Berisha, ajo e larguan dhe vulën e mori zotni Luli Basha. Pra donte s'donte Sali Berisha, ju si thoni edhe e përjashtuan bile, e përjashtuan apo jo? Hoqën qafe. E hoqën qafe, thot Bushati. Pra, këtu sikur s'ka shumë faj Sali Berisha mendoj unë. Jo, ka faj sepse Sali Berisha duhet të linte skenën e Partisë Demokratike dhe të mos e përfshinte. Turi brenda partisë nuk e bëri Lulzim Bashkë, e bëri Sali Berisha. Tani do të bëjmë interpretim të sekuencës. Foltori çfarë ishte? Kuvendi i stadiumit çfarë ishte? E bëri Lulzim Bashkë apo e bëri ky? Bashkë po. Se okay. Cili është shefi i partisë për të marrë se cili cop në vet? E bën si një xhaket, njëri mori mëngër, njëri mori jelekun. Ore, ti pra të do të thuash mua edhe larg qof se tani si shem vazhdimi shumë këtu nga bota e ki jemi tani, do të jemi në botën tjetër nesër. Berisha do ketë atë parti, prapë ore, edhe kur të mos jetë aty. Dhe ti prapë do të dalë të thuash mua. Dhe kur të mos jetë në këtë jetë. Jetë. Por tani do ketë prapë Berisha. E treta thua ti ku ka gabuar Berisha? Sot kur nuk përballet me drejtësinë, por bën përpjekje politike sikur u është akuzuar Partia Demokratike. Nuk është akuzuar Partia Demokratike. Zoti Bushati që është aty. Ka qenë nga ata që ka përmendur me kohë, nëse unë jam gabim. Edhe kur u akuzua Zoti Kadilli. Edhe kur u akuzua Fadosnanu, për konservat, për këto më kujtohet mua, se kemi qenë shumë aktiv në atyre. Në fakt Fadosnanu i shkret doli i pafajsh. Politike ishe. Po sikur larg qoftë ti edhe kjo politikë. Të bije gjithë. Sa i pafajshëm. Të përballet. Ë? Të përballet me drejtësinë. Pra ju thoni të ndahet nga Partia Demokratike të përballet me drejtësinë. Po këtu mbase të han të gjallë më bardh. Po të përballesh vetëm. Kush na të gjallë këtu më? Këtu. Ai është njeriu më i fuqishëm pas kryeministrit. Në mos e të më i fuqishëm se kryeministri. Ai është thua ti prap. Po nuk po hyti këtu, ë?